Aurora, se me qënë se po më thonë nga regjia, nga që unë përmënda lëngun e kockave, lëngun e mishit, po që të hamë më thonë mua, të hamë pache koke, do e rekomandoje ti për shembull? Mbase nuk është shumë trendi, thoi regjis pache e kokës, por vazhdojmë që të ketë nivelin më të lartë të proteinave dhe mos harrojmë ato qelizat resource, si quhen qelizat burimore që janë përgjithëse që prodhohen gjitha organet tona në djepin e nënës, në mitren e nënës, ato ndodhen pikërisht në palcën e kockave, jo më kot prodhohet gjaku në palcën e kockave. Prandaj mund të duket si ajo mjekësia shumë e vjetër, shumë tradicionale që në nivel evropian ose në restorante nuk ofrohet më aq shumë, por vazhdojnë që të mbetet burimi kryesor për të regjeneruar qelizat, për antikancer, për fibrogenen, pra ta përdori regjia pa problem, pa të neve e kushtuar. Lexova që fatkeqësisht me këtë informacion që na dha doktoresha, paçja e kokës edhe e këmbëve ishte një nga ushqimet drejt zhdukjes edhe në vendin tonë, sepse moshat e reja thuajse nuk e kanë konsumuar fare më asnjëherë. Se e kemi paragjykuar si pjatë ndoshta.